Si që paralimrova edhe më parë, shkoa për bisedën e parë në studio, partitë politike thashë se ka ardhur koha që të konstituojnë kuvendin, të formojnë qeverinë dhe të vendosin për çështjen e presidentit. Për qëndrimin e Partisë Demokratike të Kosovës, padyshim se jo në fakt si gjithmonë do na përgjigjet në pyetjet të cilat ne sot dhe më shumë se pyetjet tona janë të qytetarëve, Hisen Berisha. Zotër Berisha, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe ju për interesin. Gjatë kohës së rinumërimit, kemi vënë re se partitë politike në një proces të tillë kanë qëndruar deri diku të tërhequra duke mos u lëshuar në deklarata, derisa tashmë kur shkurti po afrohet, njësoj po besoj se nuk duhet të qëndrojnë të heshtura, meqense procese vendimtare presin Kosovën dhe pikërisht partitë politike gjatë kësaj kohe. Po e nisim radhazi, është koha që në momentin që të certifikohen rezultatet edhe të bëhet konstituimi i kuvendit. Zotëri Berisha dhe kësaj dilema e në hapur në rast se skenaret të ngjashme me ato që i pam vitin e kaluar e që ka ndodhur të shohim shpesh, mund të ndodhin edhe gjatë këtij viti në momentin kur në votim do të hedhet nënkryetari i cili duhet vi nga radhët e komunitetit serb. Për mua në vlerësimin tim është shqetësues fakti se pse po mundohem me zhvendos vëmendjen dhe fokusin që duhet ta kemi nga problemet që janë kardinale që kanë bëjnë me sistemin shtetëror, sistemin elektoral dhe atë që është themeli i demokracisë, vota e qytetarit, tek probleme apo tek fenomene periferike, të cilat në fund të fundit janë të kritikuara edhe nga aleatët tonë që na mbështesin në këtë rrugtim politik të konsolidimit demokracisë me theks Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që faktikisht e kanë trajtuar si një lloj tendence për ta instrumentalizuar politikisht edhe vetë ligjin, këtë rast po flasim me ligjin zgjedhor. Procedurat e konsolidimit të institucioneve dijen cilat janë ato, gjua kushtetuese është e qartë, gjua rregullore mbi cilat funksionojnë institucionet dhe përzgjedhen kuadra drejtuese brenda një institucioni. Këtë rast po flas për kuvendin dhe aty ku e vut ju theksin tek përzgjedhja e nënkryetarit nga lista serbe, është e qartë, kushtetuta flet qartë, ligjet flasin qartë. Nëse na dojmë me shku me sulmu drejt për drejt, më thonë, bazën ligjore mbi cilën funksionojnë këto institucione, me deviju për shkak të instrumentalizimit politik që kemi në raport me ligjin për ta quaj kushtimisht një lloj patriotizmi që po shfaqen tani në raport me një subjekt politik të një komuniteti të caktuar brenda Kosovës. Pra, unë nuk e shoh këto si dobishme dhe janë i vetmi burim që mundet me na çu në krizë. Mirë po, ne jemi në këtë krizë ende pa shkurt të kjo pjesë e procesit. Sepse ne kemi krizë institucionale, kemi krizë shtetërore, kemi krizë kushtetuese. Pra, janë minuar themelet e funksionimit shtetit, janë minuar parimet e Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Sepse është cenuar drejt për drejt vota e qytetarit dhe vetë procesi zgjedhor. Të gjitha krizat politike në Kosovë që i kemi permanenta, ju e dini se asnjë qeverisë ka qenë plotësisht stabile gjatë qeverisjes. Qeveria pavarësisë ka kryer punë. Ka kryer punë të mëdha me të cilat kanë mujt mu përballë vetëm ata burgshtetas që kanë krijuar qeveri dhe i kanë bën ato procese politike, pavarësimin, konsolidimin pastaj të institucioneve, qofshin ato edhe vetëm në formë iniciale, por janë bë ato punë sepse kanë qenë program implementim i projektit pavarësisë deri tek fillimi pastaj i heqjes mbi kqyrjes ndërkombëtare të pavarësisë dhe fillimi i heqjes si shtet autonom. Dhe nga ai moment e tutje ne jemi përballë me kriza, me pafuqi të asnjë partie politike me quë mandatin deri në fund, deri në këto ditë. Këto ditë kemi pas një mandatin e fundit të plot. Mirë po kemi prodhuar aso raporte me ndërkombëtarët sa jemi të penalizuar, që do të thotë, tani jemi në një situatë kur po mundohem të bëjmë një overlap asaj çfarë kemi kryer dhe çfarë kemi bërë me procesin zgjedhor, e kemi minu atë gujnë themeltar të demokracisë në shtet që është votë dhe po mundohem me u marrë me çështën si do të zgjedhen kryetari i kuvendit nga komuniteti serb.
Për arsye pse shqetësimi bie këtu, Berisha, sepse pikërisht mund të prodhoj një krizë, e cila kjo krizë më pas në rast se zgjatet edhe mund të shtyje ose të vënoj afatin e presidentës. Dim se në 4 mars, nëse nuk gabojmë, është dita e fundit kur duhet përfundoj kjo çështje dhe kësaj do hyjmë në ujëra tjerë të cilët edhe mund të na çojnë në kriza e që nuk na duan të tilla më qenë se një vit që shkoi e patëm pothuajse të humbur e askush nuk është se na garanton deri në këto momente që po flasim se një pas zgjedhje të reja edhe mund të ndodhin dikur nga Cilat ishin arsyet e bllokadës institucionale të zgjedhjeve të shkurtit? A ishin kushtetuese? Jo. A ishin për shkak se kushtetuta sofronte zgjidhje? Jo. A ishin për shkak se gjykata kushtetuese nuk dha alternativë? Jo. Për çfarë ishin? Për thjesht për interesa kalkulime politike, personale dhe partijake. Dëgjoj, ne po mundohem me lidh me atë. Kush e shkaktoi bllokadën institucionale një Gjitha partitë. Jo. Veç partia që fitoi shumicën. Megjithatë edhe partitë e tjera nuk është se u treguan bashkëpunuese në këtë mes. Jam dakord. Zotri Berisha. Jam dakord. Vetëm partia që ka fituar shumicën. Thum pse? Sepse ajo është partia që do ta krijojë kulturën e kompromisit brenda parlamentit kur nuk i ka shumicën e votave. Edhe në momentin kur partitë tjera kanë qasje bllokuese dhe nuk kanë pranuar as tulën në tryezë për diskutuar. Jo, s'është e vërtetë. Janë shkuar në taku me zotin Kurti dhe presidenten. Mos ta harrojmë se unë kam memorie politike. Ajo ka qenë me ftesë të presidentës. Ju lutem, ajo duhet më ftues, ajo është i madh dhe nuk mundesh me zgjat dorën ti ndaj një autoriteti më të lartë. Presidencia nuk i bën koalicionet mes partive. Nuk është, jo që presidenti është mbi palët dhe mbron parimet e kushtetutës. Në qoftë se kushtetuta dalet tash çu do të rrim te presidentja bash. Se kjo faktori kyçi të stabilitetit politik në Kosovë. Presidentja vendos mbi palët e ka autoritetin dhe ruan unitetin kushtetues të gjithë spektrit politik dhe shtetëror. Dhe çfarë bëri presidentja? I thiri palët. Dhe si e interpretoi vendimin e gjykatës kushtetuese? A mbanin mend në inaugurimin e gjeneratës, nuk po e di me numra sa, të ushtarakëve në forcë. Po. Kur sa re deklaratën e saj ekskluzive tha, tha mund të ketë votim të fshehtë. A tha presidentja, ka thonë, këthene në inaugurimin e gjeneratës ushtarakëve në Frejzaj, në qendër Tradukut, shikoni kur thotë, mund të ketë votim të fshehtë. Unë vaj mend se edhe ka shtuar të ketë thënë se do të ketë edhe pasoja të mëdha për partitë politike në rast se nuk e bëjnë një gjë të tillë, megjithatë nuk ndodhi. Cili ishte vendimi i gjykatës kushtetuese? Se s'mund të ketë, apo? Sepse duhet zbatohet rregulloria. Dhe pas kësaj, prapë reinterpretuan si mundësi për të votuar me votë fshehtë derisa s'doli përfundimisht dhe ofroi alternativën atë që ishte deri në 3 radhë të votuat një kandidat. Edhe një pyetje tashti. Kush e shkaktoi bllokadën institucionale për një vit? A është vetë partia fituese dhe presidentja si garantuese që duhet të jetë kushtetues? Prandaj, ne gjërat duhet t'i quajmë emrin e vet, me gjuhën e kushtetues dhe të ligjit, jo me emocionet partijake. Dhe në këtë mes ju konsideroni se partitë tjera politike kanë qenë ndoshta nëse mund të themi të pafajshme në këtë mes, sepse duket se qytetarët e menduan të kundërtën në zgjedhjet që i patëm edhe faturat ja dhanë pikërisht partive opozitore. Unë nuk merrna me opinionin që krijon propaganda e stisur nga një qeveri autokratike, moniste, socialiste, e majt, e cila krejt suksesin e vet e mbështet mbi propagandë pa asnjë arritje. Let më urdhërojë. E kam sfiduar në kuvend, po i sfidoj edhe në foltorën tonë edhe ku të doni. Dikush të më thot për 4 vite një investim 1 milion brenda një mandati që e ka përfunduar kjo qeveri. Një premtim që ka përmbush. Letë urdhërojnë këtu në studio, mas nej letë ma qojnë mesazh, kur dojnë dalim për balë më në televizion tjetër. Ju kam thonë edhe në foltorët të kuvendit. Prandaj, unë nuk ndikohem nga opinionet që krijon propaganda tek kategoritë e analfabetëve funksional, si që qunë ky zotnia vet, dhe tek mekanizmi rrjetit social që ky e përdor për propagandë. Unë po flas me gjuhën e kompromisit, me kulturën e kompromisit që duhet të funksionojë brenda institucionit të parlamentit. Një parti që nuk i kishte votat për ta bërë qeverinë, do të thonë shumicën e thjeshtë. A duhet të ulet me parti opozitare dhe të bëjë një kompromis, të arrijë një konsensus. Dhe ai do të ketë kushte. Nuk mundesh të më prunë atë një kandidat e më thon dashim të voton se unë kam marrë më shumë vota. Jo, më zot, nisë s'po ta votoj.
Se ti ki marrë më ullë me mund tavolinë, e kom e ti qitë do kushte, edhe si partneri i qeverisës me të kontrolu sepse e ka qënë vendin drejt dekadencës dhe zhberës brenda kushtetuse, por edhe në aspekt ekonomik, shikon e visë situatën energetike. Prandaj, nuk ajo është thonë, propaganda është bon edhe efektin e vetë. Koalicioni Kurti Osmani, që janë të dy, dhe jo vetëm ta dy, po ka dhe tjerë spektrin politikë dhe në parti tjera, që janë ekipa njëjtë të stisur nga politika ndërkombëtare tipit Sorosit, të cilat e kanë qëllimin e zhberës konceptit të shtetëror dhe shoqëror të Kosovës dhe po funksionojnë për mrekulli i koordinuar edhe zgjedhjet dhe çfarë bën? Gabimin e shfrytzuan një qëndrim ndoshta të pa rafinuar mirë opozitor ose që këta e stisën përmes mediat dhe propagandës se pse po qiten dhe zgjedhjet me 28 dhjetor sepse vinë mërgjimtarët, po pse mërgjimtarët në Albinita? Kjo ishte një qëndrim që u përhap me të madhe dhe u kriju përplasja parti opozitare dhe mërgjimtare, që nuk ekziston. Megjithatë këto dhe partitë politike deri diku aluduan në çështje të tilla më pas. U kriju ky opinion, u krijua se propaganda bëhet vetë. Ai bie që partitë politike ra në kurthën e lëvizjes vendosje. Po kanë ra. Gabimi i madh që i pranon zgjedhjet me 28, sepse ky edhe i caktoi edhe e krijoi atë ndjesinë e përplasjes të opozitës me këto parti. Por nuk munden me qenë përplasura. Se nuk ishin më të vëmendshme. Pse nuk munden me qenë përplasura? Sepse është kjo mërgat që i kanë mbështet, po i marr dy partitë kryesore. Okej, LDK ka ekzistuar edhe në 90-ta, këto të luftës kanë qenë struktura në për LDK në lëvizje të ndryshme aktivitete, pra janë mërkimtarë që kanë qenë bashkë veprimtarët, bashkë rrugtarët dhe bashkë luftëtarët e strukturave edhe vetë LDK-s, edhe strukturat UÇK-s, që kanë pru detyneria dhe pavarësia. Prandaj ne jemi aleat, por ky me propagandë krije këtë përplasje, sikur këto partitë opozitare kanë një armiqësi me mërgatën dhe ja ku jemi. Mirë po unë jam i bindur dhe sot e kësaj dite se këtu ekziston një mekanizëm shumë i sofistifikuar i vjedhjes së votës, mënyrë industriale nga lëvizja vetëvendosje, një mekanizëm shumë i përshtatshëm, ose nga lëvizja vetëvendosje. Nga lëvizja vetëvendosje, është votë e vjedhur. Kur dojnë le të bëjnë një hetim, po jo mekanizmat e brendshëm të kompromituar. Le të ftojmë FBI si institucion kredibil, hajde bëni një hetim. Ose kemi fenomenin e dytë. Përse thoni kështu? Sepse nuk ka mundësi me fitim. Sepse kur nuk fiton ky. Ta marr me garant. Kur nuk fiton. Sepse ky ka degraduar në çdo aspekt. Pse ka sot protestë? M'fal, pse ka sot protestë? Zotri Berisha, ndjesë ju ndërpres. Ne dimë që në sot protestë po të pyes. Se s'ka rrymë në nalt boshë këtej, duhet me ble rrymë përmes serbëve, eksponentëve kryesorë të krimit ndaj shqiptarëve gjatë historisë. Bive tyre, nipa tyre. Zotri Berisha. Veç diçka. Prandaj ka sot protestë. Kur e ka marrë pushtetin, a ka 24 orë të plota me rrymë? A ka prodhu Kosova rrymë mjaftueshëm për Kosovën? Termocentrali. Zotri Berisha. Pra, shife ku jemi? Në tripol zgjedhjet e fundit, lëvizja vendosje ka dalë para në renditje. Që i bie se nuk mund të ketë vjedhje sistematike për tripol zgjedhje. Që unë ta fiksoj për i kurës, unë jo ma konkret, se ju ndërtoni një narracion tjetër. Ne komentojmë mbi ato që i shohim. Mirë, që nga momenti, kur i mori 20 milion euro rubla në Istanbul, nga linjat e magnatëve rus, dhe erdhi pagoj transportet gjitha nga perëndimi, erdhi këtu e ndërtoi atë propagandë dhe erdhi me këtë propagandën e madhe 20 vjet shkatrim, kriminale hojnë dhe i çojnë veç bën një pyetje. Ky dhe zonja Haxhiu, sa milion, në cilin shtet i quhen, me çfarë motivi dhe kur? Le ta zbardhin këto dhe keni me marrë vesh këtë vërtetën e kësaj çapo ndodh mas saj. Pra, ose kemi të bëjmë me një vjedhje industriale që unë besoj që është një mekanizëm, sepse marrja gjithë softverëve në 52 ditën e parë, ju kujtohet kur i kanë marrë softverët e komplet institucioneve të Kosovës. Dhe kanë ndërtuar një databazë 26 milion në lëvizjen vetvendosje. Le të urnojnë organet e hetuesisë të ngjojnë të fjalë dhe të shkojnë dhe verifikojnë. Dhe prej aty sot ta kontrollojnë edhe votën edhe gjithçka tjetër. A pati mekanizmin e numërimit votës Maqedonia. Çka thotë? Që unë që jam s'po konsideroj se jam një profesionist i IT-s. Një IP merre prej atje, ti voto si dush në Kosovë, ky prej zyrës ta kontrollon votën qytetare. Në rast se këto dihem, pse pra nuk ndërmerren hapa pikërisht nga partitë politike, zotri Berisha, sepse tani këtu shtroti çështje tjetër. Po, sepse ju një handicap i brendshëm. Ju lutem, njerëzit kanë një rrugtim politik. Prandaj duhet ligji i ilustracionit. Prandaj duhet byroja hetimit. Edhe të pasurive, edhe të privatizimit. Dhe të shohim kush është peng i çfarë veprimesh të veta gjatë këtij rrugtimi politik të Kosovës. Njerëzit janë peng. Dhe janë peng me punë milionash dhe miliardash.
Prandaj dhe zgudzoj, Bardhyl Çavushi i madh, profesori im, fakultet juridik thoshte, e pranove dhuratën e humbë të drejtën, s'mundesh me reagu. Po, unë që flas, e që i thom gjërat me emrin si që janë, e që sulmon për gjitha drejtimeve, janë të pakt. Po ja unë për i thamë, s'ka organi drejtësie, nuk guxon me vepru organi drejtësisë. Sa është i kapur sistemi komplet. Ne kemi diskutuar disa herë me juve dhe keni potencuar në fakt jo vetëm ju, edhe politologë ndryshëm, një ose çështje politike, përfaqësues të partive politike, shpeshherë kanë diskutuar mbi rezultatin që mund të prodhojnë zgjedhjet e këtyre e dhjetorit, 28 dhjetorit. Dhe gjitha keni thënë se është e pamundur që lëvizjave të vendosje të marrë edhe votat të cilat i ka pas në ato të shkurtit. Dhe u dëshmua kundërta. Dhe ju besoni se pikërisht këtu ka gesh lëvizjave të vendosje, duke bërë një vjedhje, siç po thoni ju, industriale të votës. Të gjitha të gjitha këto kompani që bojnë testime të vota para parkesh, ju dini, u konsulting dhe të tjera, e kanë nxjerr, domethënë kur ka qenë pikun e kanë nxjerr me 37%. Dhe pastaj ka vazhdu degradimi. Dhe erdhëm në momentin kur ky doli me këtë rezultat siç është. Janë gjitha kombinacionet, por ta them me përgjithësi plot, se është vjedhje industriale shumë e organizuar. Mos harroni kur 52 ditë dhe marrin e softvereve të gjitha agjencioneve në fund edhe të postës. Zotri Kurti megjithatë ka thënë se sepse po kalojmë nga tema në temë, po do flasim edhe më vonë për presidentën. Ka thënë në rast se nuk bëhet një marrëveshje ose diçka për çështjen e presidentës, ai nuk ka frikë që të shkojë edhe një herë edhe në zgjedhje. Ballafaqoj sërish politike. Nëse arrim me e akuzu dhe me demasku procesin e vjedhjes së votës, e manipulimit votës, do ta shihni se kur ti ka me qëndru në margjinat që i kam thonë unë disa herë nëpër studiot juaja. Ktu ka vjedhje. Në mënyrë të organizuar, ka me softë. Ore bre, veç në zgjedhjet e para, unë e di. Një IP mi morën, Maqedoninë u konë monitoring. Po pse nuk raportohen për këto zotëri? Me qenë se ju po thoni sepse nuk mund ta aludojmë për një proces i cili shkoi mbar, më pas u certifikuan. Doli çështja manipulimit të votave, por që ishte pikërisht brenda partive politike. Dale, veç pak tash se kjo është në sistem tjetër i vjedhjes. Sepse kur e thua këtë që po them unë, këtë duhet ta thonë liderët e partive. Dhe nuk duhet ta thonë media, por me dokumentacion edhe në prokuroritë shtetit. Nëse s'ka kredibilitet prokuria jonë, është e kapur, s'është i kapur krye prokurori i shtetit. Është i marginalizuar për presidentës dhe kryeministrit. Prokurori special është i hendikepuar komplet. Pra nuk funksionon sistemi, është i kapur. Prandaj, këtu ka vjedhje, le të thirret një institucion kredibil. Shqipëria thret FBI-n për çdo të lashë që ka. Pse se thrasim edhe ne i patëm ekspertët? Pse s'u nxorën përpara? Sepse sistemi elektoral është burimi i krizës. Ose e dyta, se s'ma le me përfundu. Ky popull është në krizë digniteti. Ose, nëse s'ka vjedhje, po supozojmë se s'pas ka vjedhje. Po fiton ky me merit. Atër ky popull ka krizë digniteti. Për çfarë sy? Qeni i ilustrim. Ramush Haradini është hero. Mundesh me sfida, është me thonë zdin e hiç motije si shkojmë rapa. Por se është personifikim i heroizmit, i sakrificës për këtë vend. Edhe që ka kredibilitet i vetmi që ti thotë këtij është do kujt. Kujdes mos e prek në vjet kuqet asaj për shkak të gjak, është Ramush Haradini sot në Kosovë. Por në strukturën e tij ka edhe shumë njerëz të tjerë, personalitete të tjera që po ashtu personifikuar me këto vlera. Njerëz me peshë. Dhe sot ka vota si subjekt baras me një person që le që ka jetu në Beograd në 88, në 89, s'po i morim tragjike, se unë kam dëshmor në Koshar që ka ardhur pe Beograd, i ka luftu në Koshar dhe është dëshmor sot. Çdo respekt për këtë, nuk është çështje ku ka jetu. Mirë, po që se ka asnjë vlerë të integritetit. Mos harroni. Integriteti është një ndër 4 tiparet më të rëndësishme të një personaliteti shtetëror të azam SBA. Nderi, detyra, besnikëria, integriteti. Dhe integritetin e ka të devalvuar në fund, në konceptin familje dhe personal. Dhe sot ka vota baraz me Ramush Haradini dhe këtë subjektin e tij. Ky është degradimi më i madh që i ka ndodhur këtij populli dhe ne jemi në rrezik në aspektin e konceptit të ekzistimit
jemi në rrezik, kemi degraduar. Se partit opozitare pra nuk po bëjnë më shumë, ndoshta pikërisht për këto cilat po thoni ju, që edhe të reflektojnë më pas tek qytetarët në rast se të njëjtat që ju po i potenconi edhe qëndrojnë. Meqense kemi diskutuar shpesh herë që në fakt edhe vetë partitë politike kanë pranuar se nuk kanë qenë mjaftueshëm të zëshme për të bërë opozitë të drejtë dhe ndoshta këtë sukses që e pati zotri Kurti në zgjedhjet e fundit edhe të mos e kishte. Pra, e mba një pjesë të fajit partit opozitare në këtë rast. Shife, po mbajnë. Tani dhe kaloj një pjesë tjetër kësaj krize që kemi dhe po mundohemi ba vërlape me dalë të listat e nënkryetari serbë. Kur një gjim, as pak penges s'ka mos zgjedhaj. Se ka kushtetut alternativën se si zgjedhë edhe rregulloria. Krejt këto e në stisje kriza artificiale... Kushtetuta deri diku ndoli në kundërshtim me disa prej pikave që kishte thënë më herët dhe ato që e tha më vonë e më Ja, pas... absolutisht, ja. Ishte shumë në sinkron me ruajtjen e Ashtu e pa integritetit. edhe njës të kushtetutës, kemi diskutuar këtu në studio. Absolutisht, dëgjom një mirë. Çdo kush që mundohet me arë ndesh me interpretimin e gjykatës kushtetuese, është i stisur politikisht. E bën për interesat momentit, sepse e don me rujt një pozitë në profesoriat në diçka. Përjashtoni këto njerëz. Institucioni suprem, interpretimit kushtetues, gardioni i rujtjes së kushtetutshmërisë dhe funksionalitetit kushtetues shtetit është gjykata kushtetuese. Ne e kemi këtë gjykatë, të cilën këta dy që po i shef këtu, janë mundu me eliminu, me bë jo funksionale. Ty e godit herat farë Gjakovarin, herat tjetrin, veç mja hek edhe njës aty 6 kanë ngel. Edhe njët bëhet jo funksionale. Kush ka interes mos me pas gjykatë kushtetuese? Perandorët s'kan pas, sa e ka qenë perandorë, e ka qenë ligji, shka dush. Dhe diktatorët. Enver Hoxha ka qenë ligji, e Tatsuma. Pra, Stalini, këta kanë qenë ligji, kushtetuta, çka dush. Aja ka prodhu politikën, e ka qunë, parlamenti ka qunë dorën. S'ka pas aty, mësë mi ngritë dorë, ta kanë put krejt. Kjo është logjika me cilën pretendun me udhëheq. Me shu gjykatën edhe nga qeveria me na shku depeshat në parlament, ku e kanë shumicën, e pastaj veç me kalu ligjit çfarë dojnë. Me instalue Ne po thoni se të njëjtën pikpamje ka dhe Kurti, si Enver Hoxha dhe edhe më të rrezikshme. Sepse Enver Hoxha ka pas një normale. Shokotito mashin bravara, që thëshin, kurse ky zotnia ka kryqat fakultetin elektroteknikës, edhe ka lexuar literaturë, ju e dini, literaturë se si me u përgatit me i përfitu mendjet ignorante, si që qunë ky, të shtresave të varfra e fshatare e tjera. Ka deklaru vetë se ka lexuar së literaturë, si mi përfitu masa. Prandaj, është ma i rrezikshëm është neokomunizmi që ky po instalon sot në Kosovë, se sulmin nga Serbia. Sa i s'mund të ndodhë kurrë, se këtu ka flamur Amerikan. Apo kupton? Prandaj, tash nonim të dukuria tjetër. Ju e patë reagimin e gjykatës kushtetuese. Ju e patë edhe reagimin e ambasadës dhe shteteve të bashkuara të marrë State Departmentit ndaj KQZ-s. Në raport me lisën serbe. Po, me lisën serbe. Tani, kuj do të besojnë? Teorive të ati Zvaranikut Hashim Thaqit brenda KQZ-s, që e dhunon institucionin, që e dhunon vendimarin, që ka në i Zvaranik, si të ka Hashimi. Si Zvaranik, më ke kërku me të bodi qka. Po, zoti Berisha, Po, me gjithatë edhe përfaqësues të partive politike të cilat janë brenda KQZ-s, kur vihet tek çështja e lisës serbe, gjithmonë abstenojnë, nuk është se mbajnë një qëndrim të caktuar. Bon patriota, a janë patriota? Mirë, në fushat lista serbe, këtë panën që shketi këtu ose mrapa vetit, shkruante. Ata duke majtë fushat, duke majtë fjalime, shkruante. Pi thëmë edhe serbisht edhe shqip, mi se vratimo, ne po kthehemi. Në kuptimin po kthehet Serbia në Kosovë, dhe jo kalzojmë qemi. Apo kuptan. 2, pi thëmë këto shqip se është gatë serbisht. Të gjithë në mbështetjet Milan Radojičić, që ka i Gjakovari. Në fjallur, Kosovë i Metohia, as janë 30 vepra penale? Ajo është nxitje urrejtjes dhe acarimi raporteve ndërnacionale, edhe Kosova Metohia është term jo kushtetues. Pra, një subjekt politik i certifikuar në Kosovë, nuk guxon me fol emërtimin, me përdor emrin jo kushtetues ndaj shtetit tim. Zotëri kam qenë në Parlamentin Evropian dhe përfaqësuesi serb me Kalisteri udhëhiqte seancën. Përfaqësuesi serb në 1 minutë e gjys 7 herë tha Kosova Metohia. Kom protestuar dhe mbritash. Ti duhet më anal fjalën se ky po ma qunë shtetin me emër jo kushtetues. Në Parlament Evropian, unë një deputet i thjesht. Kurse këtu, një parti e regjistruar në sistemin zgjedhor të Kosovës, ku me kod, me ligj, mbrohet emërtimi kushtetues i Kosovës. Ta quhen në fushat elektorale Kosovë Metohia, a ka bo dikush pa di për këtyne partive patriotike, edhe ati KQZ-s, patriotat KQZ-s, ndaj kësaj dukurie. A kanë bo pa di? Jo.
sikur të ishin bo pa di. Gjithatë po tentohet që të bllokohet. Dale, ta zbërthej këto, Ndoshta për se fatësimin qytetarët tyre. tonë të mi kuptu, për analfabet funksional du të me qaru fort. Sikur të kishin bo pa di, e cila do të brenda 2 vjeçarit, thot ligji, që ka dinim mbi 6 muaj, partia ose individi përjashtohet nga sistemi zgjedhor. Pra, sikur këta ta kishin pas prej me përjashtimin nga sistemi zgjedhor. Kishin ushtru pa di edhe ka dhe shkelje tjera, për një përdorave që kam pa Mitrovic. Pra, nuk kanë bon. Pse tash po e bojnë? Këto. Që unë ta thëmë pse në ka bojnë, e kanë bojnë para fushatar për patriotizm, për vot. A tim pse e bojnë tani? Për ta forcuar argumentin e listës serbe dhe komunitetit serb dhe Vučićit, se serbet në Kosovë duhet të kenë një territor me status autonomie territoriale politike, si që planifikohet në planin franko-gjerman pikën 7, si që është me statutin që ka pranë një ky zotnia në vitin 23, dhe çdo veprim i tij në veri, dhe kudo në për Kosovë me ato zyret, ato urat, ka qenë në shërbim të fuqizimit të kërkesës së serbëve për autonomi territoriale politike në Kosovë. Dhe këte do të arrijnë të i falendrua Albin Kurtit dhe politika të tij. Dhe kjo të KSZ është e fundit, imagjino mohimi të drejtës elementare, sa ta janë serbë qytetarë të Kosovës, a i dojmë, na si dojmë për patriotizëm, megjithatë ne gjithë e dim se çfarë synime dhe qëllime ka pikërisht lista serbe për Kosovën dhe pikërisht për këtë arsye edhe dua të ndalim te kjo çështje. Do ishte më mirë sikur Nenad Drašić të ishte nën kryetari i kuvendit. Unë nuk kam serb më të mirë e më të keq. Për mua janë serb të gjithë. Ky zotnia ka një serb mirë e një ka të keq. Gjithatë disa serbe nuk e njeh Kosovën fare. Madje të lutem vetëm të përfundoj. Nuk e njeh Kosovën fare, madje në një kërkesë të drejtuar gjykatës kushtetuese, ata ishin referuar si kuvendi i Prishtinës dhe jo kuvendi i Kosovës. Në anën tjetër kemi Nenad Drašić, i cili njeh shtetësinë e Kosovës, njeh pavarësinë e saj. Tash kemi dy parë, një serb mirë, një të keq. Të gjithë vinë nga një komunitet, të gjithë kanë një qendër në Beograd. Siç ne në Jugosllavi, që kemi ardhur nga komuniteti shqiptar dhe kemi pas qendrën në Tiranë. Të kujtohet, ja, ti e ri, po unë e kujtoj këtë skenë. E tashti, ky zotnia ne ka da serbi mirë dhe serbi keq. Për mua janë gjithë listës serbe ose të komunitetit. Pra nuk prish punë kush vendoset në karrierën e kryetarit. I njëjti është. Monë në mend ka me qenë i lidhur me komunitet vet, se s'han buk mo. Ata nuk janë bashkëkonata, ndryshe luajnë letra. Që që ne u bonë ushtarakve në forcë. Tonë ne i kanë detyru me dali, i mojnë pyti, i qojnë atje, i mojnë rabi, torturojnë, i rejnë, gjestarët e FSK-s. Këto i kom prejtë unë, se kam qenë mrenda. Edhe ta është ndodhë ashtë. I kanë detyru mu largu, edhe pse kanë qenë lojale, kanë qenë për te përqindjes planifikuar mrenda. Dhe ky zotëria tash ne i ka donë të mirën të keq. Apo thuhet që kjo lista edhe se një pavarësinë e Kosovës, apo thuhet në shkresë ndaj gjykatës kushtetuese e ka quajtur kuvendi i Prishtinës. Ku është padia penale për quajtje me emën jo kushtetues të institucionit shtetit? Nga kush duhet vi? Nga prokurori i shtetit, i preferuari i zotit Kurti dhe kësaj zonës që ma keni qitë këtu, dhe të cilin e quajtë të dilitetshëm e ka punuar deri në 99-ën me serb, me regjim Miloševićit, e mas në 99-ën sot e krye prokuror, kurse ai zotëria që prokurori special s'ka qenë bashkëluftari imi në Koshare, edhe atëherë kur ka qenë Koshare ka qenë magjistër shkencë, tash është doktor. Ai është i pa preferuar i këtyre dy patriotave që mi ki qitë këtu në ekran. Apo kuptoj lojnë. Pra, prokurori i shtetit, ex officio, por zguxon se ky është kërkon më një herë, është i kapur. Këta patriotat e KQZ-s duhet me reagu këtu. Ai Zvarraniku i Hashimit duhet me reaguaj me krizat psikike. A do duhet lutem vetëm të kontrollojmë gjuhën për hir të shikuesve në funditës. A do duhet ndoshta që reagimet më tashura të vinin edhe nga partitë politike në këtë mes? Shumë kitë drejt. Kanë qëndruar pothuajse të heshtur, nuk mjafton një zë, dhe këtu po flas për gjitha partitë. Shumë kitë drejt, Partia Demokratike. Shumë kitë drejt. Por ta thash thonin dhe Bardhyl Çavushit kur na ligjeronte temën dhurata, donacio, thoshte e pranove dhuratën e humbet të drejtën. Çdo të thotë, pranove mitu, korruptove mos guxon me çelgojnë. E morë përqindjen atje në rrugë, shelegojnë, ta marrë rrugën çu dona, çu po bëjnë në rrugë të Kosovës sot, këtij zotnis këtu, këtij ndërmishit. Pse s'guxojmë me reagu? Sepse ne patëm një sistem zgjedhor të degraduar. Ne e kemi cenu drejt për drejt parimet e kushtetues, sistemin zgjedhor dhe fakti se kemi pas vjedhje të votës, e cila vetëm sa është, jo që s'kan vjedhë kur, gjithmonë o vjedhë vota, por është vendos nga qendrat e votimit në ato të numërimit të rezultateve.
lokale. Dhe jenë të involvuar në mënyrë zinxhirore, hierarkike, që nga ata komisionerët e vëzhgues, shtabet lokale zgjedhore të partive dhe shtabet qendrore zgjedhore të partive. Pra, kemi një zinxhir të mekanizmit të keqpërdorimit, abuzimit me votën, që quhet krim i organizuar elektoral. Dhe ku duhet veproj prokuroria dhe gjykata, dhe vendimi gjykatës, jo vetëm dënues për këta, por çdo vendim gjykate, juristat më kuptojnë çfarë po them, se unë jam jurist, e ka dhe masën juridike, pasojën juridike. Pasoja juridike për këtë kategoritë njerëzve do duhet të ishte pa mundësim për të qenë pjesë për institucione publike, kurmo, dhe pa mundësim për të qenë pjesë e garë për përfaqësim të votës qytetarit, kurmo, në sistemin zgjedhor të Kosovës, sikur këtu të funksionon të shteti. Tash i dalin të atjo pse s'reagojnë partitë opozitës. Se këto duhet me çu këto pa di. Edhe për këtë listën serber për këto çfarë folëm deri tash. Po si do me e quti kur ai thot ka dalë se vi marrim vendim çështu. Si do me e quti kur i thot ai shuj se ki biznes këtu po ta mbylli. Po të lutem. Pra, këtu kemi të bëjmë me një sistem të kapur, këtu është shteti në krizë. Këtu nuk ka më shtet. Pra, është tërë shteti i kapur në mekanizmin e korrupsionit. Dhe dëgjoni mirë, sikur ky në rast se dojnë ndryshimin. Ky popull kishte dignitet. Po më keq që po i drejtohem popullit tem kështu. Sikur ky popull të kishte dignitet. Nuk kish leju sot në institucionet e Kosovës më fut njerëzit me votë të abuzuar dhe të vjedhur, korruptuar e tjera formë, me krim elektoral, pik. Të zgjedhin institucione sepse institucionet që këta njerëz do t'i zgjedhin, do t'jenë po ashtu kriminal dhe hajdut që do ta shkatrojnë shtetin e Kosovës nga brenda. Dhe unë këto kam paralajmëruar në mënyrë të vazhdueshme se kjo, shife, unë i bëj thirrje opozicë, edhe pse janë vetë në krim, që mos bëhen pjesë e këtij procesi, të paktën një grim ndërgjegje ta ruajnë, të tërheqen tërësisht nga procesi politik dhe mos bëhen pjesë e legjitimimit një arkitekture pushteti siç janë ta, që me veprimet e tyre po e rënojnë nga brenda shtetin e Kosovës në aspekt kushtetues dhe politik. Dhe dëgjoj, kjo nuk do të duhet shifej si akt bllokues. Kjo do të duhet shifej si akt i mbrojtjes politike të asaj që quhet shtet dhe të atyre orientime për cilat jemi përcaktuar kur kemi shpallë pavarësinë. Është momenti i fundit me reflektu të gjithë ata që kanë qenë ngarë për deputet në këto zgjedhje. Të mos bën pjesë e legjitimimit të një arkitekture tillë kriminale në institucionet e shtetit. Qytetarët tonë, sikur të kishin dignitet, dhe e shef se çfarë është bën me votën e tyre. Do të duhet të mshellin rrugët edhe institucionet edhe mos lejojnë këto hajdut, këto kriminal të procesit zgjedhor, të sistemit shtetëror, të sistemit politik, të demokracisë, të futen më në institucione. Berisha, me qënë se kemi dhe pak minuta në dispozicion, do të flasim për një çështje tjetër shumë të rëndësishme. Kryeministri Kurti, me qënë se tashmë edhe dalën edhe rezultatet e rinumrimit, në bazë të përqindjes së votave që ai ka marrë, nuk i duhet marrëveshja me asnjërin prej partive politike, kam fjalën, për të konstituar kuvendin dhe formuar qeverinë. Meqense për të dyat i ka numrat e mjaftueshëm edhe pa ndihmën e partive të mëdha opozitare, në këtë rast Partisë Demokratike të Kosovës, Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe AK-s. Mirë po, të njëjtën gjë nuk e ka edhe kur vije çështja tek presidenti ose presidentja e ardhshme e vendit. Si qëndrohet Partia Demokratike e Kosovës në këtë mes? Është përfolur shumë se Vjosa Osmani mund të jetë njëri nga propozimi i lëvizjes vetëvendosje për presidente, meqense e njëjta ka shpallur gatishmërinë edhe për një mandat tjetër. Ku qëndron ose në perceptimin tuaj dhe në kornizën se si ju ishin i ngjarjet, çka e pret çështjen e presidentit pikërisht nga partitë politike? Tani është e vërtetë se deviza vetëvendosje dhe Kurti i ka 51% për ta bërë qeverinë. I duket edhe numra 2, po i ka. Po i siguron lehtë edhe me Po partitë. i siguron lehtë. Se nganjëherë, se ju keni pa në bllokadën e vjeçare, nganjëherë për një vot bllokoi. Po, por këtë rast e ka më të lehtë, meqense 57 deputet, nëse nuk gabohem, janë nga lëvizja vetëvendosje, si dhe me pakicat të komunitetit jo serb, bëhen votat e mjaftueshme për konstitujeme dhe për dhe kjo formim të gjithmonë qeverisë. supozojmë se i ka për ta bërë. Ka mujt i ballë erën e kalume. Kam shumë dyshime nëse ky do të provoj, po unë e shoh si të mundshme që ky me krijue
qeverinë. Po. Gjithmonë mos harrat është ka thash përpara. Se kjo qeveri do duhet krijojë. Nëse ka moral dhe dinjitet këtë popull, nuk do duaj. Edhe këta deputet që kanë kandidatë për deputet. E tash, për çështjen e 2/3-ave, vendimeve që merren me 2/3, këti i duhet prapë më ulën tavolinë me pas një lloj konsensusi, me ndërtu një farë kompromisi me parti tjera. Me parti tjera, po. Për ndryshe, nuk mundet me shty procese përpara. Ju e mbanin mend zhevrisën e kaluar, mandatin e kaluar, ne kemi bllokuar me marrëveshjet ndërkombëtare. Se kena votu, si mas për me detyru më ullë. Ndërkohë bo një kompromis dhe i ka marrë votat. Unë e dyshoj shumë se i kompromis ka qenë i shëndetshëm në aspektin politik për vendin, aty ka pas kalkulimet brendshme personale. Do dalin një ditë edhe këtu, garant. Po tani s'pëjquj me në atë vetë për mësë në shka këtu dam kërkujt, s'për du me pa ditë kërkan. Mirë po, problemi kryesor është Kosova tash, qëtë moment, nuk është veç në krizën politike, po është edhe në krizë shtetërore, sepse institucionit janë të kapura prej një pushteti që s'njef kufi, pra që është bi kushtetuten, që se njef as kushtetuten. Edhe tash, në këtë situatë, s'po flasë mo për marrëveshjen ndërkombëtare, po flasë për rolin e presidentes, e cila pritet që president, kandidatit për president, që pritet të zgjedhët, ju thatë është nominu dhe ka shpërfaqë se dënë me dalë Vjosa Osmani. Po, vendosë ende nuk ka dhënë një emër, me gjithatë ka pasur alëdime se mund tjetë presidenti Osmani, presidenti aktuale, Vjosa Osmani, me qënë se njëta ka shprirë gatishmërinë edhe për një mandat. Unë mendoj se kjo është bo pjesë e komplet të mekanizmit të blokimit të shtetit. Nuk ka arrit me dalë mbi atë pozitë që e epë edhe vetë kushtetuta dhe pozita presidentit, por gjithçka ka kalkuluar brenda interesit vetë. Kam dëgjuar profesor eminent ta quajnë një person të smur për karrierë, e ka dëshmuar këtë. Mirë po, unë në vend që tjetë garantues i rendit kushtetues, kjo, si person bipolet, kjo është kthy në një lloj dekorit pushtetit dhe në vend që ta ndalë pushtetin, kur ai shkel kushtetutën dhe rendi kushtetues, kjo ka hezituar. Ju e dini kur ka provu me përdor gjykatën kushtetuese, pastaj u tërhoq, kur e përdori sigurinë nacionale për personat caktuar brenda gjykatës, për t'i krijuar vetit një alibi gjëja se mos me bë kur gjatë, shkurt mos me ndërmarrë veprime. Kjo nuk është më çështje kompetencash të kësaj, por kemi të bëjmë me një pengmarrje institucionale dhe kur nuk i ndal kjo këtu institucion apo këtë pushtet, atër faktikisht pushteti këto e kthen në vegël të veten dhe ashtu e ka luajtur rolin. Pra, këtë gjykatën kushtetuese e ka kthyr në një zyre teknike të krizës. Dhe kështu ka provu me presidencën me manipulu. E unë mendoj që çka duhet bëj PDK-ja në këtë rast? Me qenë se ju jeni pjesë e partisë. Edhe PDK-ja, edhe partit tjera të opozitës, në përgjithësi partit opozitare, unë mendoj se nuk duhet të bën pjesë e përligjes së një regjimi të tillë. Mos votimi, mos pjesëmarrja, shifë se tash ti është duhet jeni vendosur një rregull, duhet të jesh në seancë. Gjithsesi, voto pro kundër apo abstenim, sepse në rast se pas 3 tentimeve të njëjtit çndrojnë në po, kjo shkon me 51% në fund. Po, dhe më pas me 6. Në rondin e 2 e 3 shkon me 51%, veç i parë është, prezenca duhet të jetë 2/3. Po. Kjo shkon me 51. Dhe këta e kanë si alternativë. Por unë mendoj se partitë opozitare duhet marrin fare pjesë. A mendon se do ta bëjnë këtë? Po. Nëse nuk e bëjnë janë peng të ato që thash profesor Bardul Çavushit, janë peng të vetvetes, të kalumes vet, të ardhjes vet në politikë, qëndrimit vet politik. Për ndryshe, nëse duan Kosovën, duan ta shpëtojnë demokracinë brenda Kosovës, dhe të mos lejojnë që të përligjet një regjim i tillë që po rrenon nga brenda Kosovën, edhe në aspekt kushtetues, edhe politik, edhe diplomatik, edhe të sigurisë. Atëherë, falë Zotit që të sigurisë e kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ta bëjnë një intermezzo dhe jemi pjesë e ligjit të mbrojtjes së SBA-ve, që do thotë jemi territor amerikan. Ne Kosova është dardoni i lirë, pellazge, ne shqiptarët jetojmë këtu me qira që dush, jemi autokton dhe toka si tokë në aspektin e sigurisë së mbrojtjes është e SBA-ve. Kjo është madhështia. Vazhdojmë me këta tjerë. Nëse këta marrin pjesë e përligjen një diçka të tillë, rënimin e Kosovës. Por unë mendoj dhe bëj thirrje që opozita në përgjithësi të mos marrë pjesë në seancë
të blokoj këtë, nuk mos lejoj të instalohet në kryet pushtetit kjo strukturë e cila deri me tash edhe nuk do të e ka qurë drejt degradimit dhe instalimit një autokracie, qeverisje autokratike brenda vendit, që do tjetë dëmshme në staza afatgjate, dhe kjo nuk do të konsiderohet blokad. Kjo do të shifet si akt politik i mbrojtjes së këtij shteti. E di pse pyeta a do ta bëjnë një gjë të tillë. Sepse pikërisht në zgjedhjet e dhjetorit duket se faturat i paguajtën partitë opozitare, kam fjalën me rezultatin e zgjedhjeve, të asaj se çfarë ndodhi gjatë kësaj periudhës një vjeçare, ku nuk kishim institucione funksionale. Dhe kësaj unë pyes në rast se të njëjtat partitë politike opozitare edhe druajnë që të marrin një vendim se çfarë të bëjnë me presidenten, sepse friksohen se në rast të shkuarës në zgjedhje, ato dhe mund të bien më poshtë. Jo, absolutisht jo. Ta garantoj këtë me çdo parametër, po ta analizoni, nuk ndodh kjo. Sot nuk ka nevojë për heshtje, as institucionale, as opozitare dhe as qytetare. Sot ka nevojë për guxim, edhe institucional, edhe opozitar, edhe qytetar. Institucional vlen për këtë zojën që se ka ma kredibilitetin moral me e bë këtë punë, sepse është personi që ju kujtohet takimi gërmizve me ngarkuar me punë në ambasadën e SBA-ve. U takua, fliste ata që po thonë ju si janë afru partit. Po foli për afrimin e LDK-s me VVN, me bo qeverin, por me kushtin që kemi pas ai mandat, me a garantu SBA-ja. Pra, kjo është personi që e ka minu atë proces, sepse kjo është personi që ka ardhur mirë, jo kushtetueshën në shtet, me vote manipuluar, të bleme, drejt për drejt në kamera, të deklaruar nga i shpioni që pimojnë mrenda ky Farkurti, sepse ja kanë nxjerr palamet e këtij, sheshe tash pimojnë peng. Ai e ka deklaruar se e kanë ble votën, dhe tash kjo nuk mund të presësh prej kësaj me dal kjo në rolin e vet. Kjo është e kapur, është bërë pjesë e këtij mekanizmi manipulimit. Pra ju konsideroni se si konsideroni punën e Osmanit në diplomacinë ndoshta ndërkombëtare? Sepse shpeshherë ka pasur komente pozitive për mënyrën se si ka përfaqësuar Kosovën. Ka folur anglisht mirë, a? A ka folur anglisht mirë? Nuk është çështja tek mënyra se si shprehemi ose komunikojmë. Po jo. Atë e njëjta ka thënë se ka parandaluar diku rreth 20 çnjohje të Kosovës. Kjo i ka parandaluar. Dgjë mirë, që po ta them, dgjë me përgjegjësi të plotë. Ka deklaruar ajo, unë po e citoj. Njerë pas pari njohjet që po thojnë tash i kanë prunë, ka njohje dhe njohje. 110 shtetet që ka njoft në start Kosovën, janë kryesisht shtetet e fuqishme që i hapin rrugë, ku synon edhe Kosova të integrohet, Bashkimit Evropian deri te SBA-t. Janë ato shtetet elitare që i duan Kosovës. Në Afrikë ka të lifar shteti. Muj me na njoft tanë ato. Na nuk kemi ka luftuar me bo antar të Unionit Afrikan atje, por jemi ka luftuar me bo pjesë e Bashkimit Evropian dhe e NATO-s, si mekanizëm brenda Evropian. Prandaj këto njohje, monen mend që apo thëmë, na nuk e kuptojmë luftën speciale, ju brezi ju i s'keni mësu, na brezion kena mësu, shka luftën speciale. Na, mos harroni se ka lorja të tilla diplomatike që mundohen me botë suksesshëm një person që ju duhet për në staza gjata. Nëse i ktheheni memorjes politike dhe deklarimeve, e keni edhe në me shkrim edhe me zë, kur kom thënë se Albin Kurti me çdo kush duhet të jetë në pushtet në pas çaty në zgjidhje se ta shkoj 25, ata ish për 25-ën fjola. Pra, duhet të jetë 25-ën, edhe 26-ën. Pse duhet të jetë? Dhe Vjosa Osmani, pse duhet të jenë? Sepse janë peng të agjendave të atyre që i kanë sponsorizuar në politikë dhe të atyre që nuk e shohin Kosovën shtet pavarur dhe sovran. Të janë peng të ofertës elektorale të vitit 2021 me 14 shkurt, kur është liru Kosova, si pas Beton Sorojt, si këshilltar i këtij për negociata, për Republikën e Tretë, e cila ka qenë një projekt kalimtar për mi ndalë luftën ofertë e Miloševićit. Dhe atëherë, se qytetarët kujtojnë, ja, qysh ajo prish, po, me rezolut 1244, shifnë në hyrje, thot, e njeh integritetin territorial të Jugoslavisë, ku kanë qenë Serbi, Mali Zi dhe o planifiku Kosova si republikë. Qita, janë ka punojnë në degradimin e projektit amerikan për pavarësim të Kosovës, të premtuar në Rambuje, dhe atyre që kanë udhëheqë dialogun, dhe pëdohen me këthy këtë Republikën e Tretë të 14 shkurtit 21, si për shkak të asaj doktrines pa mjaftueshmërisë kushtetuese të statusit serbe brenda Kosovës. Mbanin mend to që thash, këtë rezultat do të sillin nëse deputetët ja u votojnë krijimin e institucioneve dhe nëse qytetarët nuk dalin mi blloku me pështu shtetin e vet, për cilin kanë derë gjak, bivet, baballarëve e tjera,
me pështu prej kësaj strukture. Berisha, unë të falenderoj shumë realisht për kohën edhe gatishmërinë me qenë pjesë e mesditës sot edhe mi diskutu disa çështje të cilat janë interes të qytetarëve pikërisht kur nuk dihen shumë qëndrimet e partive politike karshi proceseve vendimtare që e presin Kosovën në vazhdim. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe ju për mundësi. Pak më herët paralajmërova